Përshëndetje të nderuar shikues të Radio Televizionit Ardi, jeni në transmetim të drejtë për drejtë këtu në studion e Televizionit Ardi. Radio Televizioni Ardi ka filluar pra me ciklin e emisioneve ku çdo net deri në fund të këtij muaji, në fund të këtij viti do të kemi pra të ftuar mysafir të ndryshëm, drejtorë të institucione të ndryshme ku do të flasin për raportin një vjeçar të institucioneve dhe organizatave jo qeveritare në komunën të Preshevës. Ne sot do të flasim për situatën e jashtëzakonshme të cilat kanë ndodhur këtë vit të fundit në vitin 2013 në Preshev. Të flasim për vërshimet, të flasim për zjarrin që kanë ndodhur në territorin e komunës së Preshevës. Me mua sonte është njëri kompetent për këtë cilësi shpërgjegjës. Me mua sonte në studio është Fejzullahu Kreshevi, shtabit komunal për situatën e jashtëzakonshme në komunën të Preshevës. Mirëmbrëma zotri Fejzullahu dhe mirë se erdhe. Mirë mbrëma, një përshëndetje për juve, përshëndes stafin e Radio Televizionit Aldi dhe gjithë shiqësit e Televizionit Aldi. Zëri Vizullahu, që ka në kuptojme fjallën situatat e jashtëzakonshme? O, shifë një këtu, është një materje gjarë me këto situatat e jashtëzakonshme, por si nisje për cekje unë e disa për e këtune, se shka binë këto situatat e jashtëzakonshme? Për zonë, është zjarët në shtëpi, zjarët pyore, për mbytjet, shpëtime dhe veprimet nuj, do më thonë lumet, liqet, shembje dhe rënja e gurve, shembje e dheut, tërmet, rëziket tekniko-teknologjike, fatkeqësit bërthamore radiologjike, terrorizmi, kushtet ekstreme kohore, nxehtësit ekstreme, goditja nxehtësisë, të ftohtit ekstrem, stuhit me borë dhe ngrirja, stuhit dhe goditje të rrëfejes, mjetet e pashpërthyera apo mjetet vetvrase, fatkeqësit në komunikacion, dhe më në fund është edhe ndihma e parë. Zotri Vizullahu, në muajin në datën 25 dhe 26 shkurt muajve të kaluar në komunën e Preshevës patëm një vërshime të mëdha në komunën e Preshevës pas rreshjeve të mëdha të shiut, ku përmbytet dhe stacione kurorore, fshati Bukuroc dhe vendbanime të tjera ku mjaft bën dëm pra në komunën e Preshevës. Ju si institucionin përgjegjës për këto situatë të jashtëzakonshme, sa keni dalë në ndihmë qytetarëve që të dalin nga kjo situatë mjaft e rëndë? Po, bashkë me datën 25 dhe 26 shkurt të vitit 2013, në ato ditë ishte vërshimi nga uji në disa pjesë të komunës tonë, nuk do të thotë se gjitha, por si për shembull që në një pjesë të Preshevës në lagjen e Llapincës, në stacionin Hekurëdhor, do më thonë, mbi prug dhe nën prug, edhe ato fshatrat, mos i ceket edhe ju malarki, e fshatrat Zhunic, Bukuroc, Rajinc, Raovic, Strezov, Zgjera, këto një pjesë e këtu në fshatrat, se këto nuk që kanë qenë gjitha të vërshuara me ujë, po një pjesë e këtu në fshatrat kanë qenë të, por aksenti më i madh ka qenë në stacionin Hekurëdhor dhe në lagjën e Llapincës. Me një rënd, masi kemi marrë informatën se është bë vërshimet në stacionin e Kurdhor, njësit i zjarfikësve, Preshevës, minën ka dalë mendjen e ngjarjes, edhe kemi pasë një pumpë për tërheqen e ujit prej podrumeve, prej dhomëve të banimit. Kemi kërku edhe një dy pumpa prej vranjes, ndihme në ardhen, edhe në i pronën ato dy pumpat. Masë ndej, u kriju edhe një situatë pak ma vështirë në teritorin e komunës Bujanovcit, gjithësit në fshatin një fshatë afër Bujanovcit, Levosov. Do të thotë ishte vërshimi pak më i tepër se në komunën e Preshevës. Neve në ato pumpat në i kalon afër 12 orë, më sandej prapë erdhen i tërhoqen, se ishte ma prioritare e vlerësun me shkua që në fshatin Levosov. Edhe në me një pumpë u mundum gjithë qytetarve, sa kemi pas mundësi, me i dalë në ndimë. Por qytetarë të e pasë me një pumë, nuk e na mujtë, disa qytetarë dhe i kanë përdorë dhe pumët e veta, disa dhe me kofa, edhe masi e kanë këshyre kanë tërheqë ujë nga dhomat e veta dhe podrumet e veta të cilë kanë qenë. Dhe vizë dhe o po? Masa ndej, masi i dhamë ndim këto, i shtabi komunal, minënën komandant i shtabit, e formoj ekipin për vlerësimin e dameve. Me një rënd komisioni dul në vendet e ngjarjes, i ka hecën gjitha shtëpit që kanë pas dam, edhe e ka bo vlerësimin atë në dameve. Një vlerësim i tjil ka qenë dikun në rrëth 2.300.000 dinar, të cilët mas disa ditve, me thonë mas një 2 jave apo 3 jave, u ashtë pagu dami
jo në tërsi, por aq sa ka pas mundësi, ju ka pagu. Kurse na kemi bërë një qëtër vlerësim, e kemi bërë një vlerësim se me sanu këto për i vërshimeve, këto pjesë, dhe më thonë, ku ka ardhë, gjithësisht nga reka, vada e norsës, në i thonë, një vada është të proskë, vera saj nuk ka ujë, po kur bjen shi, se pak mbjellët ujë pak ma tepër, edhe e proska vetë ashtë e zonën, edhe ka dalë jashtë shtratit, edhe ka bë dëmë, edhe në lagjen e Llapincës, po mas tepër në stacionin e Kurëdhorë. Do të thotë, komisioni ka kry punën e vetë, apo nese e kemi kërku të mjete, nuk në ka ndajtë shumë pak mjete për eliminimin e kësaj pjeset vadës nërës, me thonë trekës nërës, i kemi kërku dikon da fërën 20 milion nga qeveria së bësh, ne ka ndajtë dikon 2 milion e 200 mi. Faktikisht një 10% që kemi mujtën me mësonë me fillu pak punën sa, që ta shë është rrugullu e i shtrati i rekës nërës, po mjetet shumë pak në ka ndajtën për këtë lemi. Përse në do të kënaqër banorët që li janë prejtën dhe këto vërshime, ku po, disën janë banorët, dame, i kam bërë në përshëtëpit e tëre? Banorët, së më mërë media, nashte pjesërisht mund me qenë të kënaqëm, se nuk kemi mujtë me dhonat kontributin sa duhet. Po, ra nuk kemi sakrifiku, pëzëm kemi punu, edhe ditë e natë, ka e bësh për me qenë banorët, ma të kënaqëm. Edhe kryqi kuq, o angazhuën në ato ditë, ka nda ndima prej mjete higjenike ka ndajtën, ka ndajtë mjete për dezinfektim të atyre në objekteve, do më thonë, po drumeve, apo dhomo ku ka ndajtën, edhe nga kryqi i kuqë republikan ne ka ndonë në tri pompa fithse, ato mëzvërshimeve, kërë u tërheq ujë, në ato i kanë shtinë dhomat e atyre në pjesëve ka qenë muret e dëmtume, kanë punu me ditë të tëra, ato pumpa dhe e kanë tërheq, prej mure e uje e kanë tërheq. Ato shumë ishin interesant, unë për herë të pari këmpa ato pumpa të atila, edhe ato pumpa, ato makina kanë qenën, një makin ka punu në fshatin Bukuros, ashtë për mi përmenda është personit të Aslani ka qenën, masa ndhe i ka arte Samia në stacionin e Kurëdhorë, të Refikin stacionin e Kurëdhorë, edhe të Pegja në stacionin. Tu kanë punu afer 10-15 ditë të makina për tërheqen e vlagës, dhe me thonë ujit nga murit që ka hyjen në to shtëpi. Për të dëmë e cilë janë bërë qytetarët që i kanë pësuar nga vërshimet, është ndarë disa mjetë nga trupi koordinues? Jo, vetëm se qeveria shënë e kanë dajë qëta 2 milion e 300 mi dinar, qëto shënë e kanë vërgjërësu e komisioni, qëto mjetë ju kanë dajë këtë në familjeve që kanë qenë të dëmtuarë. Cile është arsye që pëndodhë të vërshime mjaftë se përkaplon? Po, arsye ka shumë, po, mas të tepër me sërë zonja e kanaleve, të thotë korita e reka, po, ato po zihen, ujnët po dalin mbete, edhe po vjen dherte vërshimet në për fusha, po, gjithiu. Zëri, Vezilo, a janë marë masat nga shtapi për situatje zakonshme, edhe a janë në gëtë shpëri për stinë e dimrit, se nështëta në muajt e arshëm dhe të kete dhe reshtet të mëdha të borë si shka ndodhë para dy viteve dhe të vjene dhe tek në përmarsi mund të blokohen qytetarë të shumë, marsi ku vende ku janë të babanuara dhe po ashtu mund të vje dhe të shkrirja borës dhe të ketë vërshime. Sa është e përgaditur institucioni juaj për këto situata? O shifni, në gjithë një gjdo vitë në pranë qeverisës lokale bëhet tenderimi i organizatave cilë dhe të mbajnë rrugët në teritorin e komunës Preshevës. Do thot bëhet tenderimi edhe ajo organizatë cilë e merë tenderin ajo është përgjese për dherë atë stinën e vitit për me mbajtën rrugët e teritorit komunës Preshevës. Do thot ponë, rase shpallët një situatë e jashtë zakonshme, atër mujme me bo shtest makinerisë. Sukur se e pa në vitin 2011, kur në ndodhe atë në muajnë shkurt, kur nuk mundëm me atë makinerisha i patëm, edhe nivelin republikan u shpalë situatë e jashtë zakonshme, na përveç asaj në organizatë që ka qenë të imbajt rrugët për e borës, na angazhum edhe një organizatë qëtër, edhe i dullëm kryi për ato dy javë sa ishte situatë e jashtë zakonshme. Për këtë vitë,
nuk e di se si parashihet, por njëjtët punë duhet të veprohen sikur vitin 2011, edhe në rast se vjen deri te zanja rrugëve nga bora apo nga vërshimet e mëdha të borës ashtu, gjë që do të veprojmë në njëjtë mënyrë sikur vitin 2011. Zërë vizilohu, gjatë stinës të verës, kemi pasur edhe zjarë ku ka ndodhur pra masat, sa keni marrë masat, ku ndodhë zjarë, ku di se disa vendet të marësizit dhe vendet të ndryshme, ka ndodhur edhe zjarë cilë janë rizikuar jetë a qytetarëve. Shifni, në këtë vit, nuk kemi pas zjarë së kur vitin e kalumë, që vitin e kalumë kanë qenë dikun, po foli veç për stinën e verës, kanë qenë dikun rrëthë 250 zjarme. A për si vjet, është zvoglu numri i zjarave dikun për 50, ndështë edhe ma tje për përqind. Një, si kronologi është me marë, e muin korik, këti viti kanë qenë 22 zjarë. Në muin gush kanë qenë 66 zjarë, kurse në muin shtator kanë qenë 22 zjarë. Zjarë më i madh që kemi pas këtë vit, ka qenë në zjarëmi në mes fshatit Rajinca dhe fshatit Cërotisë. Dhe tonë ku janë djega që 24 hektar, bari i vullët është, se, po kanë qenë një 4 hektar me pisha, dhe tonë mbi fshatin Cërotisë, mes Rajincës dhe Cërotisë, aty 4 hektar janë djegën nga pishët. Edhe pse një sit i zjarëfikësve ka marë pjesë aktive, ka nërë ndim edhe nga do të thotë edhe nga zjarëfikësit nga Bujanovci dhe Vranja, po kemi pasë ndimën edhe vet fshatarëve të fshatit të Cërotisë. Edhe ata kanë dalën, na kanë ndihmuar, më derisa është fiku në zjarrin. Po, sa kanë qenë zjarëfikësit nga Komuna Preshevës të mjaftueshë ku di se me numrin e banorëve që jemi, kemi një numër mjaft të vogël të zjarëfikësit në Komunë të Preshevës. Shifni, jemi handicap nga zjarëfikësit në Komunën e Preshevës. Njësit i zjarëfikësve në Preshevë, dikun janë 7 punëtorë. Ata jenë edhe në mosh, po disi punët, po e këtune ata i kryin shumë me përgjësi dhe me regull, por kur jipet nevoja me qenë edhe ma tepër, në lypin ndim nga Bujanovca pa Vranja, dhe qësë nga rrethi i pëqijës. Dhe vizilat dhe flasën të shpë një qështë tjetër mjetët e pashpërthyra apo mjetët vrasëse, ka sa keni evidentuar në këto raste dhe kanë pareqitur të qytetarët raste që kanë hasur në mjetët e pashpërthyra? E po shifni ku është fjala për mjetët e pashpërthyra, ju e dini që gjatë viteve 1999 që ka pas bombardime nga NATO, do të thotë një territor në lindje të Komunës Preshevës, fshatrat Bushtran, Leran, Geraj, Bugarin, apo Slavojevc, ato kanë qenë, në ato vende kanë pasën edhe bomba kasetore. Një organizatë jo qeveritare nga Norvegjia ka bo hulumtimin e këtune minave kasetore, kanë punu me mbase 2 vite në teritorin tonë, edhe me ndimën atyne, du me thonë, pa kurfar kompenzimi, komuna nuk ka marë pjesë, dhe ato ka nërë mënyrë vullnetare, e kanë kry këtë punë, po se di sa mujme me thonë, a është e sigur që tash ai teritor. Unë nuk isha me thonë që a është e sigur që edhe pas asajnë, po gjinden mjetet e pas bërthyra, qytetarët po i lajmërojnë. Para një 2-3 javë, e vështë ishte rasti ku në shatin Leran, hasëm në 2 mjetet pas bërthyrme, edhe minën dhe lajmërojnë edhe sektorin nëll, ekipet e specializura për asgjësimin e këtëre mjetë e ardhen, edhe bënën asgjësimin natën e 2 mjetëve. Do të thotë, në teritorin tonë mundet të kenë edhe mjetet pasbërthyre, edhe për pare, dhe më thonë, edhe gjatë luft, mjetet e pasbërthyre, gjatë vitit, gjatë luftës dytë botënore, po edhe që dashë NATO bombardimeve, po edhe konflikti armatosër që ka qenë mes UÇP-s dhe pjestarve të ushtërisë sërbe, ka mundet me mbetë ndë mjeti pasbërthyre, por lusim qytetarët kur ta vrejnë këtë mjetë, kur të hasin nëse gjëre, mos të lujnë me to, mos të janisim me thonë vetë mujme me asgjësu, të atë dhejtë me një zjarëm, apo të gjujme me gurë, në është e mos po eksplodon, aso. Me një rëndu se është të ishtë dhe kjepruse, do të thotë mund me shku me jetrat të tëra. Një lajmërim rëse e bën ato, minën dhe duhet të kemi parasysh se shpëtojmë jetën
e një personi apo një fëmija apo dy tre fëmija apo një shumë fëmijë ku mundën më gjetë mesin aty në aty mjetet që e kanë gjetën. Dhe fizikisht të thotë vende më të shumë të rrezikuar, më të shumë të që janë të rrezikuar. Po këto nuk e dim, na nuk kemi dhënë evidencë përveç se që këto shejce ka më pranë në fshatin Bushtran, Leran, Golimi Dold, Gira, Slavojevs, që atje kam pasë në mjetë të këtë bomba kasetore. Unë nuk isha mujtë me cekë, më thonë, për ka, këtë vend është që ta është majë rezikum. Mjetët pas vërthyra mundet me pasë në gjdo vend. Mundet mu gjendet. Pra ndetë shumë duhet me qenë kujdesëm në këtë raste, informimi duhet me qenë i drejt, edhe mos t'i prekme me dorë. Mos e mundet me në kushtu shtrejt, me jetë. Kur ka filluar së zbatuar i kjo kundër për shpërthyrin e bombave kasetore apo të ndryshme? Fitin 2011, kjo organizata jo qeveritare ndima e poplët nga Norvegjia, e ka fitu një tendera që dhe ka ardhë në teritorin e komunës Preshevës, edhe ka bo hulimtimin e këtën e mjetë o cëdhën, pra teritor kanë përnu me vite të tërat, dërsa kanë pastru, ata po thonë që kanë pastru, po ndashtë e kanë mundet me metë, edhe ndaj mjetë, i pak studuar. A mendoni se ka qenë ky projekt i vonuar ndoshta dashur edhe më herët të mirët një iniciativë të tillë që mos të rrezikohet jeta e qytetarëve ku dihet se prej luftës bëhen plot shumë vite që janë të ndodhura. E di se edhe një projekt ka qenë vitet 2001, 2002, edhe në atë kohë shumicën e rasteve. Edhe ushtria e asaj ishte Çeshke, Jugoslavi, Malizia dhe Serbi, edhe ata kanë pas një ekip, edhe ata kanë bëhu lumtimin mjaft, të këtyme kanë gjetën me shumic, por kjo organizatë e qeveritare nga Norvegjia, si me thëmë përfundimisht, vetëm e se ka pastru këtë teritorë. Dhe vizlatë të këthejmë sërish të këtë zjarët, kemi një rast të fundit ku është bërë gjegja e shtalës dhe 17 gjovëve në fshatin Kurbali nga pranarin e Gjët Hafizi. Keni marrë informata me kohë për këtë rast dhe keni darë në ndihmë ju si institucion? Po, si shqiptarisht kam. Mazi na informu se ka qenë një zjarë në fshatin Kurbali, me një rënd bised me komandantin e shtabit, dhe më thëmë me kretarin e komunës, disa antarë shtabit, kanë dalë në vendin e ngjarjes, kanë vizitu vendin e kanë parë qëse, pas kanë ndodhen një dam i madhë, ku kanë pësue 17 lopë, edhe ato kanë qenë në barës, dhe më thëmë kanë pasën shtala ka shku aty një pjesë aty në vende ku kanë ndejtën edhe këto kafshët, edhe 200 do këtë kanë qenën, ashtë bërë një dëmë shumë i madhë. Të më thonë ka humbë e tërë një ekonomi e vogël të pranari në Gjat Hafizi. Ati që shumë ka arë keqë kërë këna pa në atë gjendje, por që ati bëjsh ndodhin edhe këto raste, të të thotë unë përvlerësoj se ka qenë një humbje shumë e madhe, e pa në vendin njërës, erdhëm një njëftrumë strukturat të komunës, edhe për më të tje nuk po mujtë me më premtu diska që sa mund me ndimu komuna, veç komuna gjithmonë, të zonë qeverise lokale, shak ka pas mundësi, në ato mundësi të vete, kur nuk ashtë kursie, jo vetëm se të rasti i në Gjët Hafizit, po gjithmonë, pa marë parasysh, a u shpal gjendja ja zakoshme, a shaka pas, po në ato mundësit e veta, qytetarve i ka dalë ndim. Me aqë për gjithë sa mund, sa kanë. Zëri Fejzullah dhe flasën pak të bashkëpunimi, si e në raporte, sa keni bashkëpunimi me policinë, zjarfikësit, ndimin e shpejt, ku djetë se pa këto institucione nuk mund të ndërni vetë ndim në rastet të rënda, apo fejsisime të rënda që li bëhet? Shif një shkaj, në vitin 2010, dikun ka mesi vitit 2010, këto punë për pare ka kry Ministria Mbrojtjes, që tash prej vitit 2010 e këndej i kryin Ministria Punëve të Mbrojtshme, gjithësisht sektori për situatat jashtëzakonshme. Ligj për situatat jashtëzakonshme, çdo qeverisje lokale e ka për detyrë ta formoje shërbimin profesional. Qeverisjen lokale të komunës Preshevës veç është formue ki shërbim, punon me shumë respekt, me shumë bashkëpunim me zjarfikset, me stacionin e policisë, me shtëpinë e shëndetit edhe me gjithë banorët e tërë teritorit komunës Preshevës.
Të ndërruar shkues, ndërpresim këtë bisedë me stafirin tonë, shkojmë një marketing të shkurtër dhe rikthehemi sërish në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni. Të ndërruar shikues të televizionit Aldi, pas këtij marketingi të shkurtër jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni me mysafirin tonë. Zëri Fizullah, do të kthehemi sërish pak të flasim tek zjarret. A janë marrë masa kundër qytetarëve të cilët kanë vë zjarrin qëllimisht, se ka raste të cilët e bëjnë edhe këtë me qëllimisht që të vëjnë zjarrin dhe të hapin dëmë të bojnë? Po, shifni, shumicën e rasteve, zjarreve, bëhet nga vetë faktori njëri, shumicën e rasteve. Rallë janë ato raste që të thonë nga gjami apo nga tjetër diçka vjen. Shumicën e rasteve vin nga vetë mospërgjegjësia e njeriu që mund amba sigaras apo dhezin zjarm, do ku nuk e... Nga mospërgjegjësia. Po, na si shtab apo organet gjese nga stacioni policisë dhe zjarfisët, që kemi edhe në kompetenca, për këtë vit janë marën në masa të duara të 5 persona. Të thonë një është bo flet paraqitja, janë dy raste në fshatin Rajinc, dy raste janë në fshatin Corotis, edhe një rast në Preshiu. Dhe Fizullah, do flasim pak te bashkëpunimi me qytetarët, sa ju dalin din në këtë lloj raste, në përmbytjen e ujrave, në zjarret, sa keni bashkëpunim, sa ju dalin din me ata që ndihmojnë edhe juve në ato raste dhe rënda? Gjithmonë kemi bashkëpunim shumë të ngushtë me qytetarët. Ku do të qenë, apo zjarë, apo vërshim, apo rastet konkrete, kërë është pyqa në zjarët që bëhen në fshatin Corotis, e tërë fshati është ndjenje mu mobilizue edhe me dalë të pishat me imbrojt nga zjarë. Jo vetëm se në Corotis. Rastet nga zjarë kemi pasë dhe në Rahovic, ku kryetari bashkisë lokale pa hezitim hiqë, ka mbledh banor, disa banor dhe si ka dalë ndim zjarë fikse. Vitin e kalum kemi pas një zjarë shumë të madhë, nështë e keni ndëgjua që në bimalet e Ostravicës, një piesë për disa banor të fshatit Tërnav, edhe ata në kanë ardë ndim, a që ku kemi qenë me zjarë fikset në malë, edhe në kanë ndimu për me shuk zjarë. Nuk do të thotë si qytetari unë për paraqes, që të futet në flakë. Kjo është Qëfar ndime mujë me midhon në zjarëfikse? Në zjarëfikse në mas tepi mujë me midhon për bartje në atyre pumpa me ujë. Me afru ujën sa ma shpet që ajë me pas në kënë në dhvijën e parë zjarë me të me shukur se si nuk është në regull qytetarin të afuzme në dhvijën e parë. Po qytetarit të japin ndimën të imbaje ujë ta s'ma sa vrafrin më s'lodhë ta me shku nga 100 metra, 200 metra me marë ujë prapë mu këthime ato në shte i kini pa ato s'qyshon ato në përnjaqat, ato pumpat për fikjen e zjarë, për fikjen e përshurjen e zjarët, por me afru atë në sa më afer edhe ma shpejt mundet me shuk zjarëmi edhe ndima qytetarit dhe tjetë shumë e dobishme. A me ndonë se për zjarë fikse du të pajisën me mjeta lëma të mira me teknologjike ku dje se veturën apo kamionet cilën e posedon është i vjetër dhe hasën vështërisi me atë kamion? Shumë me vend pyetje, me vend me të vërtet, zjarfikset në Preshev i kanë edhe mjetet motorike shumë të vjetruara. E kanë një kamion diku në dhoshi viteve 80-a edhe me një dy oaza, do të thotë shumë të vjetra, por me që ato që po mundohen me i dalë ndim qytetarve, me qatë që kanë mundësi, edhe pse duhet më asin, po kjo nuk varet, këto nuk varet nga qeverisja lokale. Këto janë këtë varen nga punëtorë të cilët janë nga Ministria Punën Mbrenshme, sektori për citatët jashtë zakonshme. Zë Fizullah, do këthejmë sërështë tek bashkëpunimi ku përmendëm, po si është bashkëpunimi me Komunën e Preshevës, pikrisht me Komisionin për citatët jashtë zakonshme në Preshevë? Me cekë edhe me parë, shërbimi profesional, nivel qeverisës lokale, është për muë, punojnë dy punëtorë, bashkëpunimi me ata është i pashmangshëm. Ata në gjdo mbledhje të sabit e pregaditin materialin, vinë në gjdo vend ku ndodhin këto rastet, zbashku me neve, me zjarë fikset, edhe shërbimi profesional nga qeverisja lokale,
vjen me neve në vendin e ngjarjet. Do më thonë, e është një bashkëpunim i pashmangshëm, do më thonë i pandashëm. Zoti Fizullahu, nërgadal erdhëm në fund të emisioni, besoj se sa do pak janë informuar qytetarët e komunës Preshevës dhe më gjërë për aktivitetet e rreth institucionit tuaj dhe ndodhit që dhe ka ndodhë vit gjatë viti 2013. Mesazh juaj i drejtuar qytetarëve të komunës dhe më gjërë, çka presni për vitin 2014, besojmë dhe shpresojmë do të ketë më pak fëqesi se cili ka ndodhë gjatë këti viti. Unë më në fund e kisha një mesazh kështu. Çdo ndodhi, çdo ngjarje, atje i paraqesmi do të thotë te numrat e telefonave, do të thotë 192 është policia, do të thotë minjërën mujë me me lemru. Në numri telefonit, hiq pa ato 0-7-6-6-9, vetëm se 193 i merë me njën zjarë fikse, të më tonë lemron. Në numri në telefon në 194 e merë ndimën e shpejt, do të thotë informimi sa ma i shpejt, reagimi ka me qenë sa ma i shpejt, sa ma i me i sukseshëm. Këto i kisha porosit qytetarë që këta numra t'i kenë parasysh doherë. Këta numra punojnë 24 orë, pa ndërprej. Si stacionit policisë, zjarë fiksat, ndima shpejt, do të tonë këta jonë në shërbim qytetarëve. Edhe një dashta me thonë, se në shtabi komunal, që dhe është formu nivel qeverisës lokale, është shtab, i mledhet e veta i bën mledhet të hapura, nuk ka mledhet të mjëdha. Do të thotë opinioni, çdo mas çdo mledhje jipet deklarata, çka u bën atë mledhje, çka u para bësh, do të thotë janë mledhje të hapura, kurse si nuk janë mledhje të mbyllura. Kaç. Sa tri fizlave neri, faleminderit që ishtë në shtafin në studi në televizionit Arti dhe ju dëshërëm suksese në të ardhme. Faleminderit edhe nga një edhe njerë ju përshëndesim. Të ndërruar shikues të Radio Televizion Ardi, erdhëm në fund të këtij emisioni ku me mua sonte në studio ishte Fizullah Fizullahu, kryeshef i shtabit për situatën e jashtëzakonshme në komunën e Preshevës. Ju faleminderit për vëmendjen dhe ju vazhdoni më tej të qëndroni me të vazhdoni me programin e Televizionit Ardi. Natën e mirë.